Po sot me ngjese na si zakonisht jemi zgjuken fillu punën. Gjatë një bisede me kolegë na informon se shpia e Jakub Krasniqit është bastisë. Do të thotë është bastisë edhe në Prishtinë ku jeton edhe është bastisë në fshatin e tij të lindjes në Grefs. Ne bashkëluftëtarë me shoqata dorë nga lufta kemi marrën veturën dhe kemi shkuar thashë shohim për së afërmi ngjarën se çfarë po ndodh. Momentin kërë imi shkunur, aty kemë dëgjunën se jenë vetëm antarët e familjes ti, dhe të thëtë familjarët e tina, se Jakupi nuk ka qëndru aty. Edhe si mas një informacionit vlajt ti, kemi morën se familja e vlaznive jenë izolu me një dhëmë dhe nuk kanë, asë nuk e dimë se qa pëndurë. Pra ndaj, njësë të organizatat dalën nga luftë atë ushtri shkrimtare, këtë bastisje, ose këtë spektabel që pëndurë, ne e gjykujmë, e gjykojmë për të drejtën, sepse është e pa drejtë, është e pa leshme dhe kësaj gjykati i ka skadu mandati dhe nuk e njohëm si gjykat, pra ndaj nuk ka pas nevojë të bëjnë spektakle tira, sepse çdo pjesëtarë të ushtrisë shkrimtare të Kosovës që ju ka boftes, ju ka përgjigjun, nuk ka pas nevojë të maltretohen familjet, familjarët e tij edhe këtë fshat, fshati edhe bashkëtetarë të tjerë. A ishte dikush në shtëpi në fshatin në Grëc? A ishte shtëpia e Zotit Krasniqi, apo e vëzërve, apo familjarëve tjertë të ti? Unë e Zotit Krasniqi e kam njoftë edhe mëheret, ishte edhe shpia ti, po ishtin edhe shtëpit e vlaznive ti. I ka pas edhe udën aty ku ka najtë në të periur, mirë po, si më gjitha gjonsa, bas informacionet që kemë, antarët e familjes ti të vlaznive, do me thonjë një izolu në dhëmë, dhe nuk kanë loa sëmi as dalje, nuk kanë ditë as që pëndodhë, sepse diku në ora para orës 6 është të theku edhe shpia ti. A keni arrit me komuniku me dyke prej familjarëve ti? Me familjarët që kanë qenë brenda? Me familjarët që kanë qenë brenda, me gjithë se një në ndekteni, ju në dhëmë ku kanë nejtë antarët e familjes, po ka qenë për jashtë, edhe një ku nuk kanë të ndu me lopë, po ka të regu që jam antarë i familjes është vla Jakub Krasniqit, edhe kemë bisedu me tonë, gjatë bisedes në ka informunën se asë nuk e dim që është ndodhë, familja është izolunën, po presu. Ne kemi po dy veturat të ulekse që ishin mrena, ishin, dilshin, na nuk ishim qasja ma shumë, po të thamë sërëzisht është një të merë. Pra, familjarët nuk kanë qenë pranishëm, apo jo në dhomat të tjera ku kanë tolë bastisja, por kanë qenë izoluar në një dhomë? Jo, si ma gjitha gjonsave, informacionit tina, familjarët kanë qenë me një dhomë, nikon i ka izolu me një dhomë, edhe në bastë informacionit vlajti, na të regojë se atë për presë në urnesin për bastisje. Në që atë kësë sa isha une, u pritë kënë një urnes, sigurin një urnes për bastisje.